Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse punoni në kompjuter, me njerë duhet të merni këtë vitamin. Ja arsyeja. Duke u fokusuar në ekranin e kompjuterit, sytë gjithmonë reagojnë ndaj pikave të ndryshme dhe të erta. Ndaj ata që punojnë në kompjuter, kanë nevojme pa tjetër për vitaminën A. Sytë argjojnë në shumë robopsin, pigment fotosensitiv, që është i nevojshëm për të parë sa më mirë. Vitamina A luan në rol të rëndësishëm në prodhimin e robopsinës. Njerëzit të cilët duhet të zvogëlojnë marrjen e yndyrnave dhe kolesterolit, mund të anë ushqime të cilat kanë edhe shumë beta-karoten. Ato janë të pranishme në shumicën e perimeve, më pas të frutat si që janë kumbullat e thata, pjepri, pjeshka dhe mangot. Por gjithashtu ata që punojnë në kompjuter, duhet të ndjekin edhe këto këshilla në mënyrë që të mbajnë shëndetin e syve sa më të mirë. Ruani pjertësinë e tastierës kur lexoni dhe shkruani. Për të pasur një qëndrim të mirë, krijoni pjertësinë e leximit ose shikimit, të ngjashme me bankat e shkollës. Pjerësia duhet të jetë 20 gradë. Sfondi për te ekranit të mos jetë asnjëherë krejt i errët. Të mos ketë refleks në ekran kontrasti. Dritat e ekranit rregullohen në vlerat mesatare. Ekrani duhet të jetë rreth 50-60 cm larg nga sytë. Mundësoni të përdorni filtra për ekranin kundër reflekseve. Të rrotullohen sytë në ambientet përreth ose të paktën çdo një orë të bëhet një pushim prej 15 minutash. Gjithashtu punoni me drita natyrale sa më shumë që të jetë mundur dhe evitoni punën në orët e vona të natës. Duke ndjekur këto këshilla dhe duke marrë vitaminën A, shëndeti i syve tuaj do jetë shumë i mirë dhe mbi të gjitha nuk do keni probleme me sytë tuaj. Vitamina A ose retinoli është pjesë e vitaminave të tërheqme në yndyrë, të cilat shpërndahen në yndyrna, prandaj thithja varet nga sasia dhe cilësia e lipideve të paraqitura me ushqimin. Vitamina e tërheqme në yndyrë mund të grumbullohet në mëlçi, dhe për këtë arsye nuk është e nevojshme të merrni ato përmes ushqimit. Trupi i ruan ato dhe i lëshon në doza të vogla kur bëhen të domosdoshme. Vitamina A është thelbësore për rritjen dhe zhvillimin normal dhe diferencën e indeve në përbërje të organizmit. Ajo është gjithashtu thelbësore për shikimin ton, sepse së bashku me pararencit e saj, karotenoidet është pjesë përbërësve e robopsinës, substance pranishme në retin që jep syrin ndjeshmëri ndaj dritës. Mungesa e vitaminës A në fakt shkakton verbëri të natës. Termi shkencor i saj është hemeralopia, ndërsa gjatë ditëve vizioni është normal. Vitamina A është gjithashtu e domosdoshme për shëndetin e kockave dhe të dhëmbëve. Gjithashtu stimulon reagimin imunitar të trupit. Disa studime pretendojnë se vitamina A gjithashtu ka aftësinë antikancerogjene. Vitamina A është e pranishme në ushqime në dy lloje të formave: retinol dhe provitamina A ose karoten. Retinoli gjendet kryesisht në ushqime me origjinë shtazore, në veçanti në mëlçi, në vaj të peshkut, në vez, në qumësht dhe në ushqime të tjera si gjalpi dhe djathi. Karotenet, përfaqësuesi kryesor i të cilës është beta-karoteni, gjendet në bimën e verdh, siç janë portokalli, karrota, kungulli, specat, pjeshkët, kajsia, pjepri dhe perime me ngjyrë jeshile, duke përfshirë spinaqin. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Ku mund ta gjeni vitaminën A dhe cilat janë ushqimet që duhet të konsumoni për të përfituar këtë vitamin? Një nga ushqimet që mund të përfitoni vitaminën A janë specat e kuq. Vitamina A është emri që përdoret për një grup substancash të quajtur retinoide. Shumë njerëz e marrin atë nga ushqimet. Megjithatë, gratë shtatzana duhet ta marrin më shumë nga kjo vitamin sepse ndihmon në zhvillimin e fetusit. Specat e kuq janë një burim shumë i mirë i kësaj vitamine. Një gjysmë kupe me speca të kuq siguron pothuajse gjysmën e dozës së kësaj vitamine që nevojitet në një ditë. Spinaqi ka dy lloje të vitaminave. Njëri lloj marrë nga mishi, peshku, shpendët dhe produktet e bulmetit. Është gati për të përdorur kur arrin në trup. Dërsa lloji i dytë, i siguruar nga një sër frutash dhe perimesh si spinaqi për shembull, të përpunohet fillimisht në trup që të përdoret më pas nga ai. Mëlçia e viçit.
mund të mos jetë ushqimi juaj i preferuar, megjithatë është plot me vitaminën A, duke forcuar kështu sistemin imunitar. Ajo mbron qelizat nga infeksionet. Vitamina A mbron gjithashtu antitrupat që luftojnë çdo rrezik. Duke konsumuar mëlçinë e viçit, ju do përfitoni një sasi të konsiderueshme të vitaminave A. Patatet e ëmbla. Një arsye pse duhet të mbushni pjatën me këto perime, është se patatet e ëmbla janë burimi i mirë i vitaminave A. Një patate e pjekur ju siguron më shumë se 500% të sasive që nevojiten çdo ditë për vitaminën A. Torta me kungull. Vitamina A ndihmon në funksionin e zemrës, mushkërive dhe veshkave. Prandaj, nëse po kërkoni për një ëmbëlsirë, torta me kungull është e duhura. Kungulli është i pasur me beta-karoten, një antioksidues që trupi e kthen në vitaminën A. Karrotat. Me siguri keni dëgjuar se karrotat dhe frutat e tjera dhe perimet e tjera me ngjyrë të portokalli përmirësojnë dhe mbrojnë shikimin. Beta-karoten, një lloj vitaminës A që jep këtyre ushqimeve pigmentin portokalli, ndihmon në retinë dhe pjesë të tjera të syve që të funksionojnë si duhet. Në mesin e shumë efekteve pozitive që ka për shëndetin e njeriut, vitamina A mundëson edhe funksionin më të mirë të mushkërive. Vitamina A, veç funksionit të mushkërive, është e rëndësishme edhe për shumë aspektet të tjera të shëndetit, në veçanti për shikimin. Nëse nuk konsumoni mjaftueshëm atë në ushqime, vitamina A duhet të merret edhe në suplemente, tableta të pasur me këtë vitamin. Këto duhet i merrni vetëm me këshillën e mjekut. Ushqimet e pasur me vitaminën A janë mëlçia, karrota, patatet, brokoli dhe spinaqi. Për të mbajtur trupin në një formë më të mirë, kjo kërkon një grup të ushqyesve thelbësor, duke filluar nga antioksidantët që luftojnë sëmundjet deri te metalet e rënda që ndihmojnë në ndërtimin e kockave. Edhe pse ju mund të merrni shumë nga këto ushqyes në një suplement ushqimor të përditshëm, të gjitha ato mund të gjenden në ushqime që ju mund të jani çdo ditë. Kur keni nevojë për vitaminën A? Vitamina A luan një rol për imunitetin, sjelljen riprodhuese dhe veçanërisht për shikimin. Vitamina A, e cila përfshin beta-karoten, ndihmon në retinën, kornën dhe membranën e syrit për të funksionuar si duhet. Përqendrimi më i lartë i vitaminës A është gjendur në patatën e ëmbël. Vetëm një patate e mesme e pjekur e ëmbël mban më shumë se 28.000 njësi të vitaminës A ose 561% të vlerave të rekomanduara ditore të saj. Mëlçia e viçit, spinaqi, peshku, qumshti, vezët, karrotat janë gjithashtu burime të shkëlqyera të kësaj vitamine. Kjo vitamin ka qenë e quajtur si vitamina e mrekullive, për shkak të ndikimit pozitiv që ka në rritjen e imunitetit ton. Femrat gjithashtu duhet të kenë këtë vitaminë, sepse besohet se është në gjendje të ngadalsoj procesin e plakjes. Duke përmirësuar gjendjen e përgjithshme të lëkurës, ju do të ndjeni më të rinj. Vitamina A vepron si antioksidant, duke ndihmuar në mbrojtjen e qelizave tona kundër sëmundjeve. Vitamina A përmirëson shikimin dhe parandalon verberin. Kjo vitamin nxit formimin e kockave të forta. Vitamina A ruan kundër bakterieve, parazitëve dhe infeksioneve virale. Na ruan nga sëmundjet e zemrës, aknet dhe ul kolesterolin e gjak. Ajo mund të përmirësoj gjendjen e lëkurës, në fytyrë dhe kundër akneve. Vitamina A është e njohur për largimin e rrudhave dhe ndihmon në zbehjen e pikave të moshës. Vitamina A ndihmon fëmijët të cilët kanë probleme me rrugët e frymëmarrjes. Besohet se ndihmon njerëzit që vuajnë nga glaukoma dhe fruthi. Në natyrë, vitamina A vjen në dy forma. Njëra është retinoli, atë që gjeni në mëlçi, dhe në prodhimet e qumshtit dhe të vezës. Forma e dytë e vitaminës A është beta-karoteni, një pigment me ngjyrë portokalli, të verdhë dhe të kuqe, që trupi e konverton në vitaminën A kur është e nevojshme. Beta-karoteni që është gjendur në fruta me ngjyrë të ndezur, si dhe me perime. Sa më shumë ngjyrë të ndezur të ketë fruti, aq më shumë beta-karoten përmban. Ju do gjeni atë në perime dhe fruta si kajsit, brokoli, domatet, spinaqet e tjera. Studimet tregojnë se beta-karoten është substancë që ndihmon për të parandaluar sëmundjet dhe neutralizon agjentët e dëmshëm. Njerëzit që kanë nevojë të marrin vitaminën A janë njerëzit të cilët nuk janë në gjendje të shohin në errësirë, fëmijët që kanë rritje të varfër,
Njerëzit që kanë probleme me lëkurën dhe të gjithë ata që janë në dietat ulta të lëkurës ose që kanë përthithje të dobët që vuajnë nga fibroza cistike. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.